gjykime, dënime të jepen në këtë vend. Për këdo qoftë, nëse në këtë vend, në ngrada e madhe, ai dyti atje që është i pari në fakt, me cilin spaku funksionon si sa atë zviseran për të kapar janë të voranin. Gjukaci dhe prokurorët që e bën balt dhe gjak, e bën balt dhe gjak të pafajshëm sistemi drejtësisë në 30 vjetë, nuk shkojnë për para drejtësisë, ky s'është problem, ishte edhe bashkuara, miqtë mi. Ky është një problem i madh i Shqipërisë të së nesërmes. Dhe po u them sot, ju e dini, besoj, atyre që se din, që sa po të ulemi në tryezën e negociatave, kjo do të jetë kënga e re që do të filloj. Kjo do të jetë kënga e re që do të filloj. Dhe prandaj e përsëris sot edhe i herë atë që thash në kongres, dhe ja përsëris spakut, keni për të hetuar, për këdo qoftë që i përket kësaj bashkësie politike bujrum hetoni, keni për të quar për para gjukatës, këdo qoftë që i përket niveleve më të larta, të kësaj bashkësie politike bujrum qojni, por realisht po hyni në kohën shtes të ndeshjes me të keqen në këtë vënd. Dhe deri tani e keqja kualifikohet dhe ju s'kualifikoheni deri tani. Dhe kualifikimi të keqes nuk është çështja se dikush apo disa do t'ja hedhin pa u lagur. Kualifikimi të keqes është se e keqja do t'a vëri për fund, për sëri, këtë vënd. Si që kishtë e vënd për fund për parë se të kryoheshit ju spaku, apo për parë se të kryoj gjukata e krimeve për të korupcionit edhe qaka tjetër atje, apo për parë se të kryoheshit institucionet e reja drejtësis. E pra, këtë vënjet të re për fund, Partia Socialiste nuk do lërë dy gurë bashkë që të mos e lejoj. E kam thënë në kongres dhe po e përsëris sot. Ne kemi mbajtur një qëndrim të pa imagjinueshëm deri për para se sa të angazhoheshim me reformën drejtësi. Në të gjitha arkivat, qofshin arkiva publike, qofshin arkiva të Partisë Socialiste, të atyre që kanë bënë shënime nga mbledhjet e mbyllura të grupit parlamentar apo nga mbledhjet e mbyllura të qeverisë, nuk gjendet një diskutim ku të jetë vënë dyshim qëndrimi ynë në raport me këdo qoftë për cilin drejtësia ka llogari për të bërë dhe asgjë asmë sa herë që është dashur të merret përpara drejtësisë, cili do qoftë prej nesh. Ashtu si kundër, jemi vetë përmbajtur deri ku tani nuk mban më përballë kësaj tallje të madhe, se kjo është tallje. Shumë tallje e madhe. Dhe me që këtu, jo unë apo ne, po partnerët tanë na futën peshkun si simbol, duke folur për peshq që do kapen, peshq që do hajen, peshq që do skuqen, peshq që do zien, peshq që do futën tavë, është realisht tallje e madhe që spaku deri tani përdor vetëm një lloj grepi dhe vetëm për një lloj peshku. Madje pa e pas problem fare që të dëgjuaj dhe cironka me dinamit.
po nuk duket se ka as parangall, as vullnet që ta përdori dinamitin për peshkaqenët që i bëjnë leksione Amerikës, i bëjnë leksione Europës, i bëjnë leksione Shqipërisë, i bëjnë leksione Partisë Socialiste, i bëjnë leksione popullit, dhe zgjohen dhe ngrysen duke nxjerr llum nga goja. Për ta mbyllur këtë pjesë dhe për të kaluar tek e fundit, durimi ynë po soset, i imi po njerë, juaj ka kogjër sosur, po e di që ma vini fajn mua. Kjo do të thotë që spaku dhe të gjitha ata që janë interesuar që të bëjnë drejtësinë këtë vend, duhet të kujtohen që ne nuk e kemi humbur gojen, e kemi në vend. Dhe fakti që s'kemi folur, po përkundrazi, e kemi përdorur gjuhën vetëm për të mbështetur çdo veprim, madje edhe kur u bë veprimi i turpshëm, i asaj argës peshkut, ne shtrënguam dhëmbët dhe bëm një përshëndetje, ndërkohë që këtë turpin tjetër të Ardian Dvoranit nuk e kemi thënë në njerë, ja po e themun këtu. Po ka dhe turpet tjera, të mëdha shumë. Kështu që thirrja ime në emër të të gjithëve ju dhe të kësaj partie, që nuk është i thirrje partijake, nuk është i thirrje politike, po është thirrja e forcës që e ka udhëhequr dhe që e garanton reformën drejtësi dhe sot e gjithë ditën. Dhe që do vazhdoj të garantoj reformën drejtësi deri në fund. Dhe që në asnjë moment, për asnjë arsye, nuk do i bëhet mbrojë askujt të kësaj bashkësie që duhet të shkojë përballë me drejtësinë, është zonja dhe zotrinjë të spakut, zgjohuni dhe dilni në mbrojtje Shqipërisë. Nëse Shqipëria sot është turpruar për para një nëngrate, një të vdekuri që i bën karshilëk këti popullit e tërë dynjas, këtë turp ka vetëm një që duhet ta mbaj. Spaku, askush tjetër. Askush tjetër. Kush e ka lexuar mandatën e sekretarit shtetit, e ka shumë qartë që ju takon institucioneve drejtësisë në Shqipëri të bëjnë detyrën e tyre bazuar mbi atë përfundim të nxjerrë nga departamenti i shtetit. Dhe kjo nuk është për Amerikën, po e përsëris. Dhe revolta ime dhe e jona nuk është se po na ofendohet Amerika, apo se po fyhet Amerika, për ta thënë me të njëjtën fjalë. Jo, fare. Është se po sfidohet drejtësia dhe se po delegjitimohet spaku dhe i gjithë sistemi i drejtësisë. Që kanë gatruar detyrat e kontrollit lartë shtetit me detyrat e prokurorisë speciale, që kanë gatruar detyrat e drejtësisë penale me përgjegjësitë administrative, që kanë gatruar nevojën për drejtësi me shkeljen e lirive dhe drejtat njerëzve, dhe kam dhe shumë tjera.